Emina Cunmulaj e pikëlluar për humbje në familje. Emina është mjaft aktive dhe e ndjekur në rrjetet sociale, në të cilat shpeshherë ndan me fansat imazhe të ndryshme nga jeta e saj. Ajo së shpejti pritet të bëhet nën për herë të dytë, por modelja në rrjetin e saj social Instagram ka dhënë një lajm të trisht. Bëhet fjalë për Einstein, qenin e Eminës, e cila e konsideron atë si besnikun e saj. Gjithmonë pranë meje, shkruan Emina në njërën prej fotove të postuara ku shfaqet me qenin, teksa konsumon kafe në mëngjesit.